E nëse di e dham lajme të mira paksa për sot, nuk di çfarë t'ju them. Gjatorve gjithmonë këto lajme të showbizit ndryshojnë minut pas minute dhe ne nuk mund të kuptojmë se çfarë ndodh me jetën e tyre. Por diçka dim të bëjmë mirë, është të zbulojmë çdo detaj rreth tyre, jetës personale, po sigurisht edhe profesionale për t'ju asjell në Next Gossip në çdo informacion të mundshëm që duhet të dini se çfarë ka ndodhur përgjatë minutave të fundit. Janë gjithmonë koherente, por mbi gjitha edhe kureshtja jon është shumë e madhe, kështu që për të mos ta tej zgjatur, ndjekim Next Gossip. Filmi i regjisorës Blerta Basholli, Zgjoj, është përfshirë në listën e ngushtë të kandidaturave për çmimin Oscar në kategorinë Filmi më i mirë ndërkombëtar. Kjo është një arritje e madhe për Kosovën dhe filmi ka shanse të mirë të përfshihet edhe në 5 kandidaturat finale. Natyrisht të gjithu krenuan për këtë arritje, përfshirë këtu edhe yllin e muzikës Dua Lipa. Këngëtarja e shfaqi hapur entuziazmin dhe krenarinë e saj me anë të një postimi në Instagram, ku ndau arritjen e filmit. Kosova po shkon në Oscars 22, dije mjaftueshmërisht krenare. Sa mënyrë mrekullueshme për ta mbyllur kështu një vit dhe me një film në listën e ngushtë, shkruan te Dua. Komentet e shumta janë ndarë në postimin e Duas, por më së shumti bie në sy komenti i Donatella Versace. Stilistja e njohur ka pasur bashkëpunimin e ngushtë me këngëtaren në vitet e fundit dhe e ka veshur shpesh për daljet në tapetin e kuq. Madje pak kohë më parë, Dua hapi dhe mbylli sfilatën e Donatellës. Në postimin për filmin Zgjoj, stilistja shkruan se Kosova ka shumë gjëra për t'u krenuar, e mrekullueshme. Duhet të jesh kaq krenare, Dua Lipa. Kosova ka shumë për të qenë krenare, shkruan Donatella. Maluma, këngëtari i suksesshëm latin, ka ndarë me ndjekësit një postim shumë special rreth një miku të vogël, i cili lufton me sëmundjen e kancerit. Sot dua t'ju prezantoj me mikun tim Bastian. Ky ëngjël erdhi në jetën time disa muaj më parë dhe është bërë mësuesi i imi jetës. Sot dua të përdor rrjetet e mia sociale për të dërguar një mesazh për të gjithë këta luftëtar që luftojnë dita ditës në betejën kundër kancerit, për t'u thënë atyre se sado errët të duket rruga, gjithmonë ka një dritë plot shpresë. Faleminderit Bastian që je ti. Erdhe në momentin që kisha më shumë nevojë për ty. Këtu jemi të gjithë pranë jush për t'ju shoqëruar dhe për të vazhduar të ndërrojmë së bashku. Të dua mik. Rikujtojmë se Maluma do të vinë në Tiranë në 14 mars të vitit 2022. I lindur dhe i rritur në Medellin, Maluma krijoi një interes për muzikën që në një moshë të re dhe filloi të regjistronte këngë në moshën 16 vjeçare. Ai publikoi albumin e tij debutues, Magia, një vit më vonë në 2012-ën. Megjithatë, albumi i tij kryesor ishte Pretty Boy i 2015-s. Dirty Boy, gjë që e çoi në bashkëpunime të suksesshme me disa artistë. Cardi B duket sikur e teproi shumë për ditëlindjen e Offset, duke i dhënë atij jo pak, por një çek prej 2 milion dollarësh. Reperja ka surprizuar beshortin e saj me një dhuratë për ditëlindjen e tij të 30 në festën e organizuar prej tij në Los Angeles. Ajo ka uruar të shoqë nëpërmjet një urimi në llogarinë e saj të Instagram, duke i thënë: "Pra, zemër, kjo është dhurata ime e ditëlindjes për ty. E di që ke shumë sipërmarrje biznesi që vin në vitin 2022, kështu që le ti marrim. Sillni tortën e ditëlindjes." Cardi gjithashtu uroi Offset në një postim të ëmbël në Instagram javën e kaluar duke shkruar: "Gëzuar ditëlindjen my husband, miku im më i mirë dhe my baby daddy. Unë të dua shumë dhe jam shumë krenare për ty. Së bashku kemi kapërcyer shumë. E dua njeriu që po bëhesh dhe e dua baban që je. Faleminderit që jeni gjithmonë pranë meje, që jeni një besimtar dhe këshimtar i madh dhe që nuk më ke lejuar kur të shes veten shkurt. Jam shumë e faqe që të kam ty si partner dhe që po rrit fëmijët tanë të bukur." Ajo shtoi se ti ke kesh shumë projekte dhe biznese që po menaxhon dhe drejton, por më ke ndihmuar aq shumë në këtë rrugtim me dy foshnjat tona. Jeta vazhdoft të të bekoj dhe vazhdo të lulëzosh. Jam shumë emocionuar që bota do të shoh se çfarë do të vi prej teje. Unë të dua. Ne jemi sonte dhe javën tjetër për festën tënde.